Përshëndetje të gjithëve. Ju urojmë gëzuar vitin e ri 2026. Qoftë një vit i mbarë për të gjithë inshallah. Atëre, sot do ju bëjmë një shpjegim për frezën me naftë 10 kuaj fuqi që e kemi në dy versione, që ndizet me motorino, ndizet dhe me litar. Atëre, këtë frezën që kemi këtu është 10 kuaj fuqi, që del në një super ofertë me një vit garanci dhe çmimi 600.000 lekë të vjetra dhe transport në të gjithë Shqipërinë. Kemi dhe mundësi blerje me keste për çdo klient që nuk e ka mundësin ta paguaj me para kesh. Atëre, kjo ndizet me motorino, ndizet dhe me litar. Atëherë, siç po ju themi, freza vin me një vit garanci dhe me çmimi 600.000 lekë të vjetra, kjo që ndizet me motorino. Kemi dhe versionin tjetër si puna e kësaja, por ajo tjetra është pa motorino dhe ndizet vetëm me litar. Dhe çmimi i asaj tjetrës është 450.000 lekë të vjetra në ofertë, kurse kjo është 600.000 lekë të vjetra në ofertë. Atëherë, e ndezim dhe me litar, që të bëjmë shpjegimin dhe për atë tjetrën që nuk e kemi momentalisht në video. Tërheqim litarin, ulim masavalvën dhe tërheqim litarin fort. Atëherë, siç po ju themi, freza që ndizet me litar kushton 450.000 lekë të vjetra në një super ofertë, kurse freza që kemi në video është me motorino dhe me litar dhe kushton 600.000 lekë të vjetra në ofertë. Për çdo informacion më të detajuar, mund na telefononi në 069 94 64 198. Për të parë videot e plota, na ndiqni në YouTube te Genti Shop. Ju falenderojmë dhe ju përshëndesim të gjithëve.